Teatri Kombëtar i Kosovës është institucioni më i rëndësishëm teatror në Republikën e Kosovës, i themeluar më njëherë pas luftës së dytë botërore. Teatri Kombëtar i Kosovës, në fillim me emrin Teatri Popullor Rajonal e pastaj Teatri Popullor Krahinor, u themelua me vendim të kuvendit të Krahinës Autonome Socialiste të Kosovës në tetor të vitit 1926 në Prizren. Ky ishte institucioni parë teatror profesionist në Kosovë pas luftës së dytë botërore. Disa muaj pas themelimit, teatri u transferua në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Në vitin 1999, pas mbarimit të luftës në Kosovë, ky teatr pagëzohet me emrin Teatri Kombëtar i Kosovës. Gjatë 15 viteve të pas luftës, në këtë teatr janë vënë në skenë tekste të shumta të dramaturgjisë kombëtare dhe botërore. Teatri Kombëtar i Kosovës është institucioni suprem i kësaj lëmije, financohet nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit të Republikës së Kosovës.